من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. Vëllezër të nderuar, besimtar të respektuar, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim t'ju përshëndes me përshëndetjen e bukur Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhëruar në këtë ditë të veçuar, e cila është dita më e madhe e javës, dita e Xuma, ku ne të gjithë, i madh dhe i vogël, plak dhe i ri, e kemi obligim të i përgjigjemi urdhrit Allahut duke ardhur në xhami. Ardha jonë këtu në xhami konsiston me kryerjen e një obligimit i cili është shumë madhor, shumë i veçantë edhe shumë emocional, për shkak se lidhet komplet me një porosi e cila ngërthen në vete. Ajo është tërheqje vërejtjesh, nxitje për vepra të mira, largim nga veprat e këqija dhe të neveritura, e Allahu dhul xhelal e ka ditë, andaj edhe e ka obligu njeriu me u përgjigj urdhrit të tij që në mënyrë kolektive me u kry një obligim një herë në javë, i cili do duhej të respektohej prej të gjithë komunitetit musliman, prej gjithë bashkësisë fetare islame, e cila do të thotë ka shpreh lojalitet, besim, edhe të njëjtën kohë lyp pra me kanë në këtë dynja, me vdek si musliman, me ungjall si musliman dhe me dal para Zotit si kur musliman, inshallah Zoti na lehtëson dhe na ndihmon. Përshëndetje shumë selame i takojnë Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, të cilin Allahu dhul xhelal e gradoj edhe e gatoj për të qenë udhë edhe të njëjtën kohë rrëfyes, edhe me na trasu udhën, po edhe me na rrëfy ka do të duhej me shku. Allahu është ai i cili e zgjedh pejgamberin prej njerëzve. Allah është ai i cili dikonën e bën pejgamber, dikonën e bën të pasun, dikonën e bën pushtetar, dikonën e lën sprov, dikonën e ngrit, dikonën i jep, dikujt i merr. Allah është ai i cili ka për të gjithë, për jetën e kësaj bote e ka përgatit, edhe të njëjtën kohë e ka gatu të dashurit e mi, që njerëzit t'i sprovoj. Pse ka bon këto i lumi Allah, na nuk kemi të drejt me u përzi në punë të Allahut, sepse nuk mundu me ndrejq punë, as nuk mundu me ndryshu. Po aja që e ka shkru Zoti, atë që e ka punu Zoti, atë që e ka urdhnu Zoti, është në interesin e njerëzis, edhe të njëjtën kohë çka e ka thonë Zoti, ashtu edhe ka me dalë, pavarësisht njerëzit e pranojnë apo nuk e pranojnë, ju bie apo nuk ju bie, përfundimi gjithsesi do del në udhën e Allahut dhe frymën më të mirë islame, inshallahu dhul xhelal. Ardhja jonë vllazën këtu në xhami nuk është vetëm ardhje për ta kryer një obligim, por të njëjtën kohë është edhe për të mësuar. Për shkak se njeriu sa është gjallë e ka obligim me mësu. Edhe Zoti e ka shumë është interesant, edhe ka edhe andën shumë simbolike islami, zbritja e Kur'anit ka fillu me fjalën me lexo, mësa, studia. Sikur ka dashur Allahu me thonë, o njerëz, nëse hyni në islam, nuk mundi me hy pa mësu, edhe nuk mundi me hy pa lexu. Nuk ju shtohet imani pa lexu, edhe nuk mundeni me qëndru pa mësu. Këto janë thirrjet dhe porosit që ngërthen në vete fjala e Zotit, sepse ne jemi dëshmitar
edhe në përditshmëri se cili prej neve është duke e vrejt se nëse e lojmë anash mësimin edhe leximin, ajo pema e islamit ka me fillu me u vyshk në zemrat tona. Edhe drita e imanit ka me fillu me u fik. Për këtë arsye, ujitja më e mirë që i bëhet pemës se imanit edhe të islamit që gjendet në zemrat dhe shpirtat tanë, vëllezër të dashur, është vepra e mirë. E vepra e mirë nuk aktivizohet nëse nuk posedon informata të dobishme, të cilat a ke pa kur e lexon një ajet kuranor, pastaj e lexon një koment rreth këtij ajeti apo një hadith i cili e sqaron këtë ajet, a ke pa me automatizëm që shtohet imani, me automatizëm që stabilizohet shpirti dhe këndellët, mendja dhe shtohen ambicjet për të punu. Me automatizëm njeriu i vije forca e gatishmërisë, pavarësisht ka herë ka sakrifica të mëdha, por njeriu kur e bën mend se është prapa kësaj sakrifice, fshihet një shpërblim shumë i madh. Pas këtij mundi është një shpërblim jashtëzakonisht i çmueshëm, atëherë njeriu e harron sakrificën dhe lodhjen tu e synu shpërblimin e Allahut. E harron lodhjen, sakrificën, munimin, edhe i përkushtohet në mënyrën më të mirë të mundshme projektit që e ka përpara, edhe synon shpërblimin e Allahut Dhul Xhelal. Zoti pejgamberin ton alayhi salatu selam e ka ngarku me pejgamberi. Edhe pejgamberin alayhi salatu selam në fillim shumë është derë të luqët të populli, ka pas derte dhe preokupime të jashtëzakonshme, sa që gjumi prej gajleve nuk e kanë nxonë, sa që vllazën të dashur me urtë të tona ka nejt i mërzitun pse populli me kas kurejshitet, kusherit e ti, agjallarët e ti, njerëzit më të afër ti, e refuzonin thirrjen e ti, e refuzonin pejgamberin e ti, madje i kompletonin, munonin t'i thurnin komplote prej natyrave më të egra të mundshme, vetëm e vetëm për ta rrëzu shpirtënisht. Qërë vllazën, njeri nuk mundet më rrëzu prej toke edhe nuk bie prej syve të njerëzve para prej zemrave tyne. Para pa u thy shpirtënisht, pa u thy emocionalisht, kur njeriu nuk mundet më dorëzu. Njeriu dorëzohet pavarësisht çfarëdo sakrifice, sado që e madhe është edhe duhet me pagu me çmimin më të lartë, por nëse është ambicia e lartë edhe është shpirti vital me ambicie të larta, pavarësisht çfarëdo pengese që ka njeriu e ka përcen. E pejgamberi alayhi salatu selam madje shiqo çfarë fitneje, çfarë sprove ja thurnin Muhammedit alayhi salatu selam, i thonin Muhammedit alayhi salatu selam, na vina me nejt me ty, na vina me nejt me ty, na vina në tubimet e tuja me një kusht. Cili është ai kusht? O Kurejshit, vina me një kusht, me ardh, kena me ardh, me të ngu, edhe nashta ka mundësi dhe islamin me pranu, por fukaret prej tubimit mi largu. Qërëti, fukaret prej tubimit mi largu. Mi largu njerëzit cilët nuk kanë puste, njerëz të thjesht, na nuk dojna, Kurejshit i thonin. Kanë vllazën të dashur, me largu Bilalin së është i zi, me largu Suhejbin se është shërptur, me largu filonin se është argat, me largu filonin se o puntur, se na jena klas e lartë, aristokrate, na jemi kështa dëmon, rezultati me ndjemadhësis. Një farforme po, sikur se sot që thirrën gjaja që me emën dveçant, njerëz me epitetet veçanta të cilët realisht nuk i posedojnë ata. Edhe pejgamberit alayhi salatu selam mendja fluturon vllazën. Edhe i shkon mendja, thot prej Kurejshës me i kthy. Edhe vetë me vete e bën mend, thot t'ju thamun e shokëve, mos hajdeni këtë tubim, se e kemi një tubim me këta të mëdhejt, kushtimisht në thujza. Allahu Dhul Xhelal prej 7 pol qiejve ja të rek vrejtjen. Ja, thot ti i dashurim, ti nuk kuxon me bo këtë veprim.
Atër i zbret ajet kuranur Allahu Muhammedit alayhi salatu selam i thot u kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tha Allahu o Muhammed, qëre vllazni, këtë mendim nuk e ka ditë kërkush. Mendimet veç Allahu t'i din. Ti mundesh me menu, bavaki diçka tjetër mundesh me artikulu, por veç mendimin tën, veç Allahu mundet me ta kuptu. Sa është krijuesi jon, ai din. Allahu dhul Jalali thot Muhammedit, thuaj o Muhammed, kujna mi thon, thuaj ju kureshitve, thuaj ju këtyne klasës aristokrate, domthon klasës të lartë, këtyne vipave. Po, thuaj ju këtyne, nëse doni me besu, bërëm, besani. Nëse nuk doni me besu, mohane. Ti nuk e ki për detyr, o Muhammed, me i udhëzu njerëzit. Ti e ki për detyr me ju kallëzu njerëzve. Vllazni, derisa Muhammedit a.s. i ka thonë Allahu, ti nuk e ki për detyr me i udhëzu, po ti e ki për detyr me ju kallëzu, pejgamberi a.s. që të kallëzim, e ka pas obligim dy forma me kallëzu. Në aspektin praktik, do duhet pejgamberi alayhis salam shumë perfekt me kon, edhe kështu ka qenë, edhe në aspektin teorik me iftir, me iftu, me u sharu, me unimu, me u letësu, me i këshillu, me i sugjeru, me i nxit për veprat mira, me i bojkotu për veprave të këqija, sa të ka mundësi insani, edhe vllazën të dashur, nuk e kiti për detyrë, s'ki nevojë ti mi largu njerëzit e tu, se unë jam ai i cili dikonën e kom lënë të varfën, Allahu sikur ka thonë Muhamedi alayhis salam. Unë jam ai i cili dikujt i kom dhënë, po në një kohë dikush ka mundësi mu varfënu, na jemi dëshmitar, plot njerëz që i kanë të varfën sot janë në kulminacion të pasunisë. Plot njerëz që i kanë të pasur sot janë në tokë, jo më çfarë tokë, edhe në thellësirat e pusit kanë mri. A keni parasysh? Për shkak se Allah është ai i cili njerëzit i sprovon. Një dietar shumë bukur ka thonë, pse Allahu dhul Xhelal dikonën e sprovon me pasuni, dikonën e varfënon me pasuni, ato dy të kanë sprov. Thot Allahu e din gjendjen e insanit, një fukare është i varfën, nuk ka. Allahu e din gjendjen e tij, çysh do dukej ky person sikur të kish pas pasuni. E din Allahu. Kose i pasuri, Allahu dhul Xhelal e din çysh do dukej një i varfër po të kish pas pasuni, ose çysh do dukej një i pasur po të shkon i varfën. Allahu e din. Edhe një prej komenteve që vërtet ja vlen me e thonë edhe në xhami, edhe mi kallëzu xhamatit, edhe mi kallëzu popullit, edhe miletit, është se ky i cili është i varfën e nuk ka gjendjen e të pasurit, Allahu dhul Xhelal një farforme në përmjet varfëris është të emshiru. Qërëti, është të emshiru. Pse vllazni? Sepse me bon vaki, ky mu bon i pasun, ky e harran Zotin. Ky e harran vllaznillakun. Ky e harran babën non. Ky e harran grua fëmi. A nuk është çështo vllaznia? Po na kemi plot njerëz që i dej dje babakini çerope ka vesh, të kuqe një ka vesh, dzese s'ka pos. Sot Allahu e ka sprovu, ose e ka dhuru me një pozit, ose e ka dhuru me një lloj pasunie, kur vllazët e dashur mo nuk ninaj për Zotin. As nuk nin për pejgamberin e tij, as nuk nin për babën non, as për vllazni, as për kojshi. Na kemi me 10 raste kështu. Na ashtu edhe me qindra. Zoti e boft hajr. Amin. Ose të trenon, ka njeri të cilin runa Zot e sprovon Allahu me varfëni. Po Allahu e din. Për këtë arsye nuk lejon, a ke po të na thojnë filoni në komën dur, filoni komën dur. Filoni komën dur, po Allahu e din. Nuk e lën këto murzuese me bo vaki, ky murzu. Edhe që shumë su ky mirë me i pos punë. Pasha Zotin ky e hub imanin. E rahmeti Allahu xhelle xhelalu është i cili e lën, do të thot edhe pse nuk e meriton ky me pas këtë pasuni, po Allahu ja jep vetëm ja pështu imanin atij. Kështu kanë bëu komente dietar të dashurit e mi, mirë po njeriu pse i vyn këto komente, sepse i duket malet. Nëse është runa Zot i sprovu me varfëni, atër ai njeriu duhet me thonë qëre,
unë që ka posedoj, pasha Allahën pasunik që si janë musliman, nuk motet ma atë që unë e posedoj. Cila është aja? Aja është imani. Imani. Edhe unë e tradhin kujt nuk ja bëj, mashtrimin kujt nuk ja bëj, po këto janë virtytet e cilat nuk ka pare që i pagun këto virtyte, që do duhemi pos një njeri, që do duhemi pos një shqiptar, që do duhemi pos një besimtar i Allahut te baraka u taala. Andaj vllazën të dashur, këtë këto i dërguar i Allahut i ka pos parasysh. Mirë, po kurreshtja shumë e madhe e tij, dëshira shumë e madhe që ai me i kthy parin me kase, ka herë ka mundësi ka hin hak fukareve shokëve të vet. Ka mundësi. Një prej rasteve është të dashurit e mi, Allahu e ka përmend deri në kiamet edhe e ka vendos emrin një sureje Abese. Abese i bjen kaptina e të verbrit. Se pejgamberi alayhi salatu selam e ka pas një shok i cili ai u kon shumë njëri i devotshëm, shumë fetar i madh, shumë musliman i furt. Po vllazën Allah e pas sprovu ka qenë pasy. Syti ka pos, po shikim nuk ka pos. I verbër, qarë, nuk ka po. Edhe në një moment, pejgamberin alayhi salatu selam ka qenë i interesum me e thirr parin e kureshitve në islam, ky i cili nuk po she, edhe ky e ka një dert, edhe ky e ka një hall, edhe në moment po dën me shku të pejgamberi alayhi salatu wassalam, a ky i verbri nuk peshe që Muhamedi alayhi salatu wassalam është i nxonur të bisedu, të kuvendu, është pejgamberi alayhi salatu wassalam i angazhum të i dhon nasihat, të i këshillu. Ai nuk peshe se ishte i verbër. Edhe tash Muhamedi alayhi salatu wassalam sikur ju ka mrul çehrja pak. Sikur ka dosh me thon, si qysh erdhe që tash. Lem veç edhe pak, po se ka kuptu. Se ka kuptu mimikën e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Muhamedi alayhi salatu wasalam është mrul, është fytyra e tij e buzëqeshme, çehra e tij e bukur alayhi salatu wasalam, ju ka vrejt Rasulullah alayhi salatu wasalam. Për çit veprim Allah e ka çortu për 7 polçeve. Ka thonë lej këta e ec mos njerëzve tu. Qyreti, subhanallah. Edhe ka çortu me 10 ajete. Me 10 ajete. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. E ka përmend Allah, ka thonë tu vrejt fytyra, çehra tu prish, kur të erdh i verbri me të pyet e ti nuk e din se ky zemrën e ka më të mirë, edhe pse pomën nuk e ka më të mirë, po zemrën e ka më të mirë, se këta që pomën e kanë më të mirë, po zemrën e kanë zë. Por zemrën e kanë zë. Zemër vllazën, veç Allahu e din çka kena. Veç Allahu. Për këtë arsye, ai i cili pretendon që thotë unë kam zemrën e mirë, nuk është puna mirë me ta. Nëse ki zemrën e mirë, nuk ki nevojë mi thonë njerëz unë kam zemrën e mirë. Ose me thonë valla billah, unë jam i sinqert. Nuk ki nevojë mi thonë njerëzve valla billah, unë jam i sinqert. Ti duhet me punë mi kallëzu njerëzve që ki zemrën e mirë. E ai i cili e din a ki zemrën e mirë, ase ki zemrën e mirë, është veç një. Ai është Allah. Allahu e din për zemrat tona. E njerëzit e din që që kena punët. Nëse kena punët e mira, po me lejnë Allahu dhul Gjelal, edhe zemrat kanë më nakon të mira. Sa Allahu dhul Gjelal e kalon kështu lidhjen. Sa ma shumë veprat mira, këtu veprat mira na i pastrojnë zemrat tona. Për që ta na lutëm Zotin, o Zot pastrojnë i zemrat tona. E me qka mu pastru zemrat tona, nuk ka mundësi në ryshe të dashurit e mi, përveç se tu e lutë Allahun me punu veprat mira. Prandaj synimi e ke vrejt fjalët e Zotit, ku e ka thirr muslimonin Kur'an, Allahu ka thonë ata që kanë besu me automatizëm ja ka shtu edhe një epitet tjetër, edhe një virtyt tjetër. Ka thonë edhe ata që kanë punu veprat mira. Pse veprat e mira i ka përmen Allahu? Veprat e mira i ka përmen ilumizat, pe ja bo me dije njerëzve se pa veprat mira s'munët me qëndru imani. S'munët ju me pretendu që jeni musliman. Nuk ju pranohet, madje nuk ju pranohet, madje nuk mundi ti rezistoni fortunave të mëkateve, sepse veprat e mira janë kusht themeltar për të dëshmu para Allahut se ju posedoni iman. Qysh vllazni, edhe iblisi i mallkum qoftë, la'nahullah, shejtani i mallkum, vllazët të dashur,
pretendon që i beson Allahut. Por a i pranohet të Allahu besimi i tij? Jo, se Allahu ka thonë për iblisin fa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Thot e refuzoi urdhën e Zotit, e u paraqitën me ndjemadh para Allahut, wa kana min al-kafirin, edhe u bë për jo besimtarve. Me shku sot me vetë iblisit, thot iblisit edhe unë i besoj Zotit. Po Allahu ka thonë ky person, sa i njeri nuk është, por është e gjin. Thot ky njeri, ky e gjin, nuk i beson Allahut, a e dini pse? Sepse e ka refuzu urdhën e Allahut. E thonë dietarët, shiqosa i mëshirshëm është Allahu ndaj teje, o njeri, iblisin për një refuzim e ka përjashtuar nga rahmeti i vet, e ti o njeri sa herë jetu e refuzu urdhën e Allahut, prap ty të thot hajde në rahmetin tem. Kjo është Allahu dhul xhelal. Sa herë thot ti e ke refuzu, sa herë ti e ke refuzu urdhën e Zotit, me 10 herë, me 100 herë, në ashtanat e ditë, mirë po Allahu nuk ka ikë dorë për teje. Nuk ka ikë dorë për teje. Bili përmenët atje në një prej ngjarjeve, të cilat të dashurit e mi i thot poeti, në formë poezie ka shkru, ka thonë, ishe i vogël, pastaj u rrite, pastaj Allahu të ngriti dhe të gradoj, me shumë diploma të dhuroj, shumë të mira Zotit gradoj. Kur Zoti prej teje dorë nuk jeku, atë në vazhdimsi emnin dhe emanetin e Zotin e tradhtove. Derisa në një moment njeriu menoj, a thu vallë që do dalë në para Zotit, e pastaj Zotit ju kthye urdhën e tij ju dorëzu. Kur shpëton, kur urdhën e Zotit njeriu kom ju dorëzu. Çto është qëllimi vëllazën? Zoti neve na ka kriju njerëz, na ka dhënë mundësi me pranu veprën e mirë, na ka dhënë mundësi vëllazën të dashur me refuzu, po na ka dhënë mundësi me dallu të mirën prej të keqes. Andaj Zoti dhul xhelal njeriu t'ia ka dhënë fush veprim, të cilin njeriu ka mundësi me jetu, edhe ka mundësi me dallu të mirën prej të keqes. Mirë po prap Allahu ati kof shumë falë, për rahmetit ti, ja ka dhonë edhe një mundësi njeriut, ja ka dhonë Kur'anin, ja ka zbrit Kur'anin, ja ka dërgu pejgambert, ja ka dhonë njerëzve ulemon, ja ka dhonë njerëzve hoxhollart, ja ka dhonë njerëzve dietarë, për se cilën punë të dashur të minë, këtë dynja ka eksperta, që njerëzit mos të bredhin shumë, mos të lodhen shumë, sidomos me modernizimin e jetës së kësaj bote. Njerëzit, a do duhej vëllazë që një pyetje po ja bëjnë juve? A do duhej njerëzit më konë më të afërt ndaj Zotit, a më të rebelum ndaj Zotit? Para se mu përgjigj, se secili prej neve e din, mirë po të dashurit e mi, pleqët e tunë, nuk i kam, ose ata pleqët e atyne pleqëve tunë, ose pleqët e atyne pleqëve të atyne pleqëve, që i kam pos kushtet halon me primitive, i kam pos kushtet shumë vëllezër vëbekta, për shumë sene vllazën ata kanë hije keq. Mirë po, virtytet e tyne, imani tyne, dashuria e tyne, respekti tyne, dashamirësia e tyne, trimnia e tyne, guximi tyne, hjekat e tyne, ju kanë shumë të mëdha, por në asnjë rrethon ata nuk kanë hjek dorë pe besimit në Allahun, edhe kanë qenë më afër Allahut. Sot bota shumë mundësit i ka që bota e kalur nuk i ka pas, ose njerëzit e botës të kalume nuk i kanë pas, ose të historisë nuk i kanë pas, shumë është interesant se do duhej këto të mira me na afru ofër Zotit, realisht këto të mirat e Zotit, njeriu sot e kanë çu pesh edhe kanë largu pej Zotit. Andaj, kur të mirat e Zotit, njeriu e çojnë pesh, edhe nuk e luajnë rolin konstruktiv me të kthyt te Zoti. Por ti bosh me ndje madh, por ti nuk don me ni, por ti menon se keni tro autoritet, e një tro post, e një tro pozitë, e një tro pasuni, se i erdh funi dyjes, edhe gjithçka sillet rreth teje, di vllai dashtun se Allahu dhul xhelal thret, e pret, edhe thret, por edhe të pret.
Mirë po të dashurit e mi, nëse ti nuk merr vesh, nuk kupton, vjen në një moment ku Allahu Dhul Gjelal të dënon. Sepse dënimet i pastrojnë njerëzit. E Allahu Dhul Gjelal i ka dy format mundësive, ati ka shumë falë që i ka kriju, për mi eduku njerëzimin. Edukimi i Zotit ndaj njerëzimit është reflekton në dy fusha, mos e harroni këtu. Edukimi i Zotit. Zoti po do me eduku njerëzimin nëpërmjet dy fushave. E para është nëpërmjet Kur'anit, nëpërmjet dietarëve, nëpërmjet ulemave, nëpërmjet veprave të mira, nëpërmjet mundësive të arta që njerëzimi posedon, nëpërmjet këtyre mundësive. Mirë, po njerëzimi nuk po merr vesh. Atër është fusha tjetër e dënimit. E në kodër të fushës të dënimit nuk e kalon Allahu veç luftën, për shembull. Shqyr Allah. Ose nuk e kalon Allahu veç tërmetin. Ose nuk e kalon Allahu Dhul Gjelal vetëm vërshimin, ose tronditjen, ose nuk e kalon Allahu Dhul Gjelal vetëm një formë, ose zjarrin, ose tufonin me ujë. Nuk e kalon këtë formë. Mirë po të dashurit e mi, kalon format ndryshme. Mas pari e ka largu lezetin për njerëzve. Kur humb bereqeti, me automatizëm humb lezeti. Njerëzit nuk kanë dëshirë mu taku me zveti. Njerëzit shkojnë të atakojnë me zveti madje, edhe kur shkojnë me vizitu thojnë pse erdha, pse së në reshat e shpia, ulen me bisedu, në vend se mja nis me bisedu, tonë me zveti nuk komunikojnë, por e vetë mja mundësi është me nejtë me post telefona. As nuk rrinë fëmija sot, as nuk rrinë plesh, as nuk rrinë gratë, as nuk rrinë të mëdhajt, as të rritë, pa post mundësi një qasje në internet. Hiq! Nuk ka biset. Si rezultatit qkafit o kja? Kjo rezultat i mungesës së bereqetit. Se bereqetit nuk është veç kur t'ulesh me hangër buk me takojt. Dikush me nëtë që i bereqet u qakaq. Ule, ka mirë me hangër, që kjo bereqet. Ja, nuk ka kjo bereqet. E vërtet, kjo bereqet po është një pjesë e bereqetit. A nuk është në total bereqetit. Bereqetit o në ku. Bereqetit o në vlad. Bereqetit është në bashkëshart. Bereqeti është prind e fëmi, fëmi e prind. Bereqeti është në vllaznë lak. Bereqeti është komunikim. Bereqeti është në afërsi, është në vllaznë lak, është në këshillak. E nivele nacionale, kombëtare, fetare. Unë e gëzona kur tjertëri i ka mirë punë, unë i dhënona, mërzitna, shqetësona, prekna, lëndona, kur vlla jam nuk i ka punë të mirë, kur ati i bëhet pa drejtësi, kur ati i bëhet zullum, kur ati i shantazhohet, kur ati i pregaditet dhe i thurët kurth e komplote, mu shpirti më djeg, e më dhem, se s'poj minimu, e vetë mja mundësi është me lutë Zotin që Allahu me ja u letësu. Si kur aty në vlezërve tonë të cilët i dënum me burgimit përjeqme, vlezërve tonë, Allah inshallah, Allahu Dhul Gjelali qliran, familjarve, ja Rabbi, Allah ju dhuru sabër e gajret. Është Allah e din, qaj që i ka dy kokë ra shqiptari në zemër, i ka dy kokë ra iman të zemër, e ka mendjen e këthjelume, nuk e ka një vetën mirë, kur e kanë të gjuat lajmë. Qëre që rahmet i slavit, Allah i vraft, ja Rabbil Alamin. Allah i shliroft ata vlazën, ja u letësoft, pavarësisht që në të tradhtum, pavarësisht që në të shantazhum, pavarësisht që në thurë kur thëndaj tyne. Mirë po, duhet me ditë lazën, se o shqiptar, duhet me ditë zemra për ta. Allah i urujt imanin, Allah i rujt, Allah i shliroft, Allah ja mundësoft këti populli në rrugën e Allahut. Për menet atin histori vlazën, edhe sta përdu me të regu, një 10 djetar, një prej vendeve ku bëhet zullumi, edhe pse shumë pak jenë ato vende ku nuk bëhet zullumi, zullumi nuk është vesh me dajak, ka lloj zullumesh, Allahu na mbrojt ja Rabbi. Edhe të dashur të mi akuzohen ata dietar pa drejtësisht për një pushteti, akuzohen pa drejtësisht. Edhe i thojnë atij dietarit kryesor, dënimi ndaj teje është ekzekutimi, varje me kanop militar. E vetëmja mundësi ti me pështu është ti me shku para elitës, para mretit, para krajlit, para udhëhecëve të venit, me shku edhe me kërku falje të aj publikisht. Për çka tha me kërku falje une? Për diçka që se ku mbo, për një akt akut që mu ka vesh, mu ka fabriku, mu ka montu.
Qëre vllazni, që do mos juve rinive, se plest e din, a ju të rrit, ka mundësi nuk e dini. Kur mos e pranon diçka që se ke bo. Kur? Sepse drejtësia del në fitim. Se burri duhej me kom burr, ato që se ke bo, mos e merr fojën e kërkujt. Ato që ke bo. Nëse u kon gabim, kërko falje të Zotit. Nuk i nevojë me lodh kërkonin. Bëhu burr, edhe poja do të më kon po, edhe joja do të më kon jo. Atëherë vllazën të dashur i shkojnë familja, nona, baba, gruaja, fëmijët i përgjerohen djalit tyne, burrit tyne, babës tyne. Po jetë keq populli, po jetë keq familja, po jetë keq. Pse ti mu ekzekutu, qa ka fjallë një fjallë goje, thuja atyne kum gabu, edhe kërko falje, para organeve të renit. Edhe që shfar pytje, thëtë jo, deri sa hulumtojnë familja, njerëzit, kum ja gjetë një njeri që ja mush menën këtina, thunë filën, e ka këni shak, e ka një dëst, e ka një jaran, thëtë veqa ja mush menën. E të shkojnë e thrasin ato, e ja mushë menën ati dëstit, me shku me i thonë këti. Kur shkojnë të dashurit e mi, që shfar pytje kjo ja bën shokët vetë. Thët, hajtë të në për në zonë për qaj pe. Edhe për shkoj për kërkoj fali për diqka që se kom bon. Thët, e me shkru zëti që masi unë të kërkoj fali e kom e dek, më bjem pika në tru, më bjem pika në zamër, edhe në du të me dek. Thët, e qka i thamu në Zotit Dhul Gjelal? Me qëtë fjali, a i vllazën të dashur, qëndron parimin e ti, vjen s'ka dën koha, vjen koha ekzekutimit, para se të ekzekutojnë e pysin edhe njerë, thët, atë që nuk e kom ba, nuk kam nevoj me kërku falje. Unë jam i pastër, Allahu e din. Pas tonë Zoti, sot me dek, inshallah me iman e faqet bardh, po mos pas tonë Zoti, këtë dyja janë kom mu qu, pasha Zotin nuk munën të dashurit e mi vendimin e Zotit me ndru. Vendimin e Zotit nuk munën me ndru. Na prej vitin 1913 që kam bet Shqiptaria në këthetrat e Sërboslavis, so njerëz tonë që ju kanë shkru edhe ju kanë dënu, që kanë mu dënu me ekzekutime me vrasje, ata kanë jetu edhe 70 vjetë masani. Plati ju njerëz njeni në ashtë edhe ma shumë se one. Mirë po historia dëshman një gjë të tillë. Zoti dhe mos mirë të qofshë faqeparë se mos të i humbum do pa minuta që i kemi. E lutem Allahu Dhul Gjelal ti shëroj vëllezërit dhe motrat tona, të cilat janë të smutë dhe të smura. Kemi një rast që me të vërtetë është shumë i rënd. Baba i tij ka kërkuar një lutje na me bë. Lutem Allahu Dhul Gjelal për djalin e tij. Allahu me shëru, Allahu me aletsu, Allahu i laqë me i shkru, kur të shkruun Allahu i laqë, atër edhe një mjekët në të kanë mundësi me aqëllu, shkru Zotë i laqë, pasha Zotë i mjekët më të sofistikum, nuk mundën i laqët me aqëllu, Allahu e shëroft, Allahu i aletsoft, Allahu Dhul Gjelal dëshirën e prindit për e vlatë, Allahu e realizoft. Allahu e aletsoft, ja Rabbel Alemin, e njerëzit që kanë nevoj, e në mërzi, e një dhënim, Allahu Dhul Gjelal i letsoft, e borqe, e gajle, e derte, e bela, Allahu i madh me mshirën e vetë, Allahu shliroft. Innehu waliju dhalike wal qadiru alej. Faleminderit vëmendje, vëllazën me kaq pjesë e parë, Zoti na pranoft, qofshit faqe bardhë.